Kur kena shku 3 metra thellë, krejt si ishte e shkru në dokument, kanë dalë eshtat e Kaçorrit. Ah. Eshtat e Kaçorrit ishin mbështjellur në flamur. Me flamur shqiptar, a? Flamuri shqiptar. Ah. Më thot. Kush e kishte varrosur? E kanë, ata, kur a ba ceremonia për e madhe që kanë ba komuniteti shqiptar, Austria, Austria, se ardhen, po. Ka ardhë ministri i jashtëm, kanë ardhë tanë. Qartë, qartë dhe? Edhe flamuri shqiptar. Këtë na e xorën se kishin një thes edhe ai poshtë e futi të në thes e kockat, eshtrat, edhe ky tjetër një të sipër kështu. I tham, kemi nxjerrë gjitha, se shifsha pecë të kuqe. E dishën që a flamur. Ah. Kisha ndjesin. Edhe kur e dolën sipër tana gjanat, e jo flamur, jo sa flamur, jo flamur, e kena marrë, kena hapë kujdes. Edhe u shifshin flatrat e shqipes. Flatrat e zeza shqipes. Pra, mirë po eshtrat ishin pa myme, sepse ishin kënë pështjellur në flamur, e flamuri ishte kënë një më nashë mirë, i kësi kishte lënë mu shkuklu, mu hapë, mu ashtu. Emocioni ma i madh i jetës teme, mas lindjes fëmijëve të mi që i kam pas në dorë. Ishte ku kam pas kokën e tij në dorë. Kafkë. Kafkë. Kam pas kokën e tij në dorë, një burrë i madh. Skënderbeu i epokës tonë. Ky është Skënderbeu i epokës tonë. Pra, dhe që nuk është vlerësuar. Është vlerësu. Se e kanë quajt prift katolik, e kanë pa me të kanë në vend në shumicë muslimane, e kanë pa prift katolik. Po pse prift katolik ky është patriot janë raport. Ky është prift me bab katolik me nënë muslimane, nënë muslimane edhe axhën musliman. Pjetër. A kupton, Vlora është një vend që rrin tan familja ndob, katolik e musliman. Të bekoftë Zoti për këtë.